puna ishte me avion, siç e bën Noizi me Ferrari 100 kile. Unë thash po i kaloj me avion 500 kile. 500 kile. Okej. Okay. Po skaloj dot avionin se. U dash me mojt burgun. Duhet. A je para gjyku për sinceritetin që ke dalë në për rjetët sociale? Dhe sa je para gjyku ti? Si? Ja, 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 unë si jam para gjyku për njerëzit e zgjur. Mu më kam vlerësu për atë që jam, me të mirat e me të këshijat e mija. A kam të këshija? Nuk numrohen, pa kam të mira. Numrohen. Gjësësi. Kështu që edhe të mirat që kam, i numroj me gishta, po themi, po i kam. Kështu që jam...